Shtetasi Ervin Memo është ngujuar brenda automjetit të tij në një sipërfaqe toke që pretendon se e ka në pronësi në zonën e Vallëzës në Fier. Sipas shtetasit Memo, mbi këtë pronë do të ndërtohet një shtyllë tensioni të lartë dhe ai nuk është dakordsuar me firmat të cilat do të ndërtojnë shtyllën. Që në vitin 2012 kur e kam bler, posedoi certifikat të rregullt pronësie. Dhe në nëndorë më erdhi një lajmërim nga këto kompanit që po bëjnë, kanë marrë, më thanë që kanë marrë të drejtën e shtrirjes linjës transmetimit nga Karavasa në Fier. Dhe më thonë që në pronën tuaj do vendoset një kullë e transmetimit të linjës të energjisë elektrike. Kthej përgjigje zyrtare dhe unë nga ana ime dhe i them që nuk jam i interesuar për të bërë bashkëpunim me një kompani private për një shpronësim, sepse kam planet e mia të investimit në pronë. Ai ka deklaruar se ka pasur korrespondenca të vazhdueshme me firmën në fjalë, ndërkohë që lidhur me këtë fat ka bërë edhe një denoncim në polici. Sipas memos, kjo procedurë është manipuluar. Jo më larg se pardje shoh që kishin ardhur këtu, kishin vendosur një shirit, siç e shikoni dhe shiritin atje kufizues, në 25 metrat e fundit të tokës time dhe ma kanë ndërprerë tokën atje. Dhe me mendimin sikur këtu është zonë që e kanë zurfuar ata, domethënë, do bëjnë ata shtyllën këtu. E vendosën vetë me mendjen e tyre. Bëra denoncim polici dhe mora ungujova këtu tani brenda në tokën time, brenda rrethimit tim. Nuk kam rrugë zgjidhje tjetër. Unë do të qëndroj ngujuar sepse jam brenda në territorin e pronës time, po përjetoj një, nuk e di, një traumë domethënë të padrejtë. Rruga që kërkojnë këta zotrin të bëjnë shtyllën është këtu. Rruga rezulton e zaptuar nga një zotri tjetër këtu. Duan të futen në tokën time, nuk duan të vënë rrugë të bëjnë shtyllën siç kanë thënë me letra. Ervin Memo ka deklaruar se do të vazhdoj të qëndroj ngujuar në automjet derisa të zgjidhet ky konflikt, ndërsa pretendon se edhe në VKM-n e dal, emri i tij nuk përfshihet në listën e shpronësimit, çka nuk e bën atë që të ndërtohet shtylla në sipërfaqen e tokës që posedon prej disa vitesh.